Edhe nuk e di a m'keni pa najherë qështu, tu bërtit, unë e thjesht nuk jam tu mujtë mu Jonida, unë qështu që 2 muj e gjys, jam tu e mbrojt familjen teme, jam tu e mbrojt veten teme, edhe jam tu e mbrojt identitetin e nonës, po ashtu edhe babën tem, edhe ball mo, ball mo, se unë këtu jam marrë për veti, unë këtu jam marrë si Eliona Binakaj, unë këtu përballna me Labin sa dëni, sa t'ja dënë shpirtin debati, kjo është zero. E vetëm gjë që kjo din me bo, është me të prekë në plakët e tua, në plakë në ti vetë nuk i kishëru hala mirë, aty ku të dhe mas shumë ti pse të njëri lik. Labinot Rexha prenohet me lotët e dikuj tjetër. Kë e një veten qaq keq, sa që ka nevoj me bo dikon tjetër, mundi keq, që ashtu që kë realisht ndihet edhe mrena në shpirt vet, për mundi një grim ma mirë, edhe për mundi si dikush ma i nalt. A realisht kjo është, kë e ndin veten shumë keq edhe unë e ndi shumë keqardhje, për njerëz si puna jote Labi, për ty, ndi shumë keqardhje, sen tjetër mo, as nuk ka fjalë që të përshkruan ty, ose që i përshkruan veprat e tua. Ti për mu, je njëri ma i lik të mrena dhe ti prej me se meriton as edhe një grim A do tash me respekt. fol? As edhe një grim respekt.